3 ditë, Sali Berisha la Tiranën dhe shkoi për relaks maleve në përbjeshkët e Dukagjinit, duke shëtitur çdo fshat të asaj zone, ku siç u shpreh me nostalgji, u çmall me trojet e të parëve të tij, shoqëruar nga bashortja, vajzat, mbesat, niprit dhe dhëndri. Vajza, mbesa dhe niprit i kërkuan gjysh Salihut t'u tregonte fshatin dhe shtëpin ku ishte lindur e rritur deri në moshën 14 vjeçare. Deri në kohën kur partia e çoi me studime në Tiranë, mbasi kishin dëgjuar prej tij se kulla e tij në Viçidol gjatë genocidit serb të Miloševićit në Kosovë ishte kthyer në streh dhe zyr pune të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s dhe për këtë shkak ajo ishte bombarduar 13 herë nga tanket, topa dhe avionët serb. Ndaj dhe Zeni e rikonstruktoi pasi mori bonusin nga Çes Dia. Saliu i vënë siklet nga kjo kërkesë fëminore. Ju shmang duke justifikuar se nuk mund t'i çonte dot në Viçidol për të parë kullën e babës, sepse do të rënditej psikologjikisht e kardiologjikisht nga malli i pashuar që ka marrë, pasi ka prej 50 vitesh, qysh prej vitit 1968, kur u fut kollovar në Tiranë në familjen e Liri Recep Milica Ramovićit, ish koloneli i regjimentit special të ndjekjes së ushtrisë serbe. Qysh atëherë në moshën 24 vjeçare, Saliu ka hedhur gurin prapa për të mos ja parë më as pragun kullës së babës dhe Viçidolit, ku u lind dhe u rrit dhe shkoi deri më sot, që është 74 vjeçar. Në ditët e qëndrimit në Bjeshk, Saliu shkeli shumë zona e fshatra, por as në vajtje dhe as në kthim nuk kaloi nga kulla e babës, pa çka se kishte vendosur të shkonte Tinaz, por për shkak të informacionit të publikuar vet, ishte njoftuar se disa vëllezër tropojan kishin planifikuar ta prisin për kafe, dhe kjo e detyroi që të ndryshoi jo vetëm planin e vizitës turistiko-nostalgjike, por edhe rrugët e televizjes. Kjo ishte arsyeja që trimi i ekraneve televizive Sali Berisha nuk guxoi të shkelte as në shtëpinë ku është lindur, i detyruar nga frika kanunore e përballjes me pasojat e krimeve që ka bërë me përçarjet, hasmërit, nxitjet, kurthet dhe pabesit, prita dhe skenaret e vrasjes të shumta në Tropoj, me bilanc afro 200 viktima në atë zonë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.